Efektivi FNSH, Sardian Kodra, që humbi jetën ditën e premte, është përcjell në banesën e fundit. Familjarët, miq, të afërm dhe kolegi kanë dhënë lamtumirën e fundit 50 vjeçarit. Ceremonia homazheve për efektivin është zhvilluar nga ora 17 deri në orën 19 para drejtorisë së policisë në Shkodër. Të pranishëm në ceremoni ishin edhe ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri, drejtori i policisë së shtetit Hakit Çako dhe kryetari i komisionit të sigurisë Spartak Bravo. Pas homazheve, ministri Tahiri në librin e ngushëllimeve shkroi: "I paharruar qoftë kujtimi yt, prehu në paqe miku ynë." Ndërsa Altin Çato u shpreh se kemi nevojë për forcë dhe durim në këto momente të vështira. Në këto momente të idhuruara dhe të rënda, jo vetëm për familjarët, miqt dhe kolegët e Ardianit, por për çdo punojës të policisë shtetit dhe çdo qytetar të Shqipërisë, kemi nevojë për forcë dhe durim. Ndërkohë, Presidenti i Republikës i ka akorduar efektivit Ardian Kodra medaljen Dekorata e Artit Shqiponjës. Presidenti i Republikës jep Ardian Kodrës pas vdekjes Dekoratën e Artit Shqiponjës për merita dhe shërbime të veçanta dhe për trimëri e akt guximtar të treguar, duke dhënë jetën për sigurimin e rendit dhe sigurisë publike. Në emër të familjarëve, djali efektivit të vrarë në krye të detyrës, Arsuit Kodra ka falendëruar organizatorët për respektin ndaj babait të tij. Shumë faleminderit për respektin që keni bërë ndaj babait tim. Vepra e tij qoftë shembull për gjithë policinë e shtetit. Drejtori i policisë së shtetit i ka dorëzuar flamurin familjarëve të dëshmorit Adheut Ardian Kodra. Pas homazheve, trupi i pajet i Ardian Kodrës do të prehet në varrezat e dëshmorëve në Shkodër, pasi ra në krye të detyrës.